Që, kja është pamja prej balkonit tonë, prej verantës tonë, Tiranë. Edhe pak, edhe ymë të shpjare. Edhe pak. Edhe pak edhe. Edhe shumë e bukur, mos e trago gjithë tani, po i të prit për. Veç ja është dam të dërgu, e. E të mollu, e. Po sa më shumë që largohesh, sa më shumë shohin, po afro ju. Prosh dolë e nxën. Kështu. Jo, ta nxën me bark. Edhe pak, edhe pak. Çe, kështu kur dalin vajzuk janë balkon me mua. Kështu. O zot u bëmë me shtëpi. U bëmë me shtëpi. Një pjesë vogël këtu, a? Një pjesë vogël këtu, këtu. Ja ta gjej pjesë vogël këtu, çe këtu më. Një pjesë vogël. A kena vao vogël. E kena vao vogël, e kena shtru dhe parketin. Tanë nga gjithë shemë regullë, dhe shtë shi kanë metë, ka metë veç pjesë a mu pagu, do me thamë. Gjane të vogëlja.